Podcasting, Miss Shqipria, Kosova, Europe. Apliko online. Të drejt konkurimi kanë të gjitha vajzat shqiptare nga gjithë bota dhe nga Kosova. 8 vajzat nga Kosova dhe 8 vajzat nga Shqipria përfaqësojnë vendin përkatës në vendin prallor në Angli. Moda City. Na kontaktoni në Instagram, Facebook dhe në Viber përmes telefonit plus 3 7 7 45 6 2 9 0 5 9. Casting Miss Shqipria Kosova Europe.